Unë nuk theva shnoshe mirë nga shëtitja në mal, po gjeti gruaja një dy mesazhe në telefon. Aktori humorit Elvis Pupa njihet për batuta që bën me ndjekësit në rrjetet sociale. Këtë herë Elvis Pupa është faqur me sy të nxirr dhe krah të thyer. Me batuta i ka thënë se ka përfunduar me sy të nxirr pasi bashkëshortja e tij Belina Pupa i gjeti disa mesazhe të dyshimta në telefon. Sigurisht që fansat e aktorit të njohur e kanë kuptuar që e gjithë kjo video është me humor. Po ashtu në komente poshtë videos, bashkëshortja e aktorit shkruan: "Visi është e kundërta, të ka dhunuar dashnoria se të ka gjetë mesazhet me mua." Pak ditë më parë, ish banori Big Brother VIP 2 postoi në Insta Story një fotografi ku tregonte se do të ngjitej në majën e një mali në thet. Me shaka e shkruante se nëse nuk postonte për 3 ditë, fansat të lajmëronin emergjencat. Ndërkohë një ditë më parë, aktori ka postuar në Instagram një video ku shprehet se nga shëtitja në mal është kthyer shëndoshe mirë, por i ka ndodhur një tjetër gjë.